Mëngjesi i së hënës zbardhi me forcat të shtuara të sigurisë në qytetet veriore të Kosovës. Ekipet të policisë së Kosovës të pajisura me masa mbrojtëse janë parë në zveçantë të pozicionuara në afërsitë të objektit të komunës, duke e bllokuar atë me disa pengesa. Gjendja përsisht e njëjtë ishte edhe në Leposaviç. Njësit e këforit rrethuan me tela gjembor objektin e komunës, ku ishin të vendosur edhe policia e Kosovës. Njësit e shumë të këforit janë vendosur edhe para komunës së Zubin Potokut. Ata blokuan disa nga rrugët alternative të cilat qojnë në drejtim të komunës. Në këtë qytet, disa heru dëgjua alarmin, ndërsa situata u monitorua edhe nga ajri. Protestuesit e mbledhur blokuan hyrjet në objektet komunale. Ata ndër të tjera kërkuan heqjen e flamurit të Kosovës nga ndërtesa e komunës, si dhe largimin e njësisë speciale, pasi, siç thanë, protesta është e qetë. Protestuesit u pan të shoqërohen edhe me njerëz me maska dhe nga përfaqësues të listës serbe. Gjatë protestës, caki sulmeve ishin mediat, por nuk është raportuar për të lënduar. Një vetur është djegur e disa të tjera janë dëmtuar gjatë ditës, për çgjë ka reaguar edhe Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës. AGK është tetë e shqetësuar me situatën e krijuar për mediat dhe gazetarët, të cilët po raportojnë nga këto komuna, andaj kërkon nga kolegët që të kenë kujdes të shtuar gjatë raportimit, thuhet në njoftimin e tyre. AGK-ja po ashtu ka kërkuar nga policia e Kosovës dhe organizatat ndërkombëtare të sigurisë që të mundsojnë raportim të sigurt dhe të papenguar të ekipeve mediale.